Përshëndetje Zot. Kam qenë kaq larg për një kohë të gjatë. Jo ti nga unë, por unë nga ti. Dhe sot vij para teje, edhe pse nuk di saktësisht se si të lutem, dhe nuk kam fjalët e duhura, as lutje të përsosura dhe as lutje fetare, por vij thjesht ashtu siç jam. Vij me zemrën time, me lodhjen time, me shqetësimet e mia, me gabimet e mia dhe me mendime që nuk më lënë të qetë. Kohët e fundit, jeta ime është bërë shumë e zhurmshme. Jam marrë shumë me gjëra, me probleme, me përgjegjësi dhe me mendime që më larguan nga ti. U përqendrova aq shumë te gjëra që nuk shkonin mirë, pa e kuptuar fare se humba paqen që e gjeja kur flisja me ty. Por ti nuk u largove nga unë. Faleminderit që më prite dhe faleminderit që dera ishte ende e hapur kur u ktheva. Faleminderit që më do edhe kur unë gaboj. Faleminderit që dashuria jote nuk ndryshon. Zot, Sot të lutem për qetësi mendore. Ka ditë kur mendja ime është plot mendime dhe zemra ime ndihet e rënduar. Ka net kur nuk fle mirë dhe shqetësohem për gjëra që nuk mund t'i kontrolloj. Prandaj, po t'i dorëzoj ty, o Zot, të gjitha. Merri frikrat e mia. Merri shqetësimet e mia. Merri barrët e mia. Merri gjithçka që po ma lodh zemrën dhe mendjen. O Zot, po të dorëzoj ty edhe zemrën time, planet e mia dhe të ardhmen time. Zot i dashur, mbushe zemrën time me praninë tënde. Aty ku kam frikë, më jep paqe. Aty ku jam e lodhur, më jep forcë. Aty ku kam pasiguri, më jep besim. Aty ku ka errësirë, ndize të lutem dritën tënde. Dhe më ndihmo, o Zot, të besoj se ti je me mua dhe kur nuk i kuptoj gjërat që çfarë po ndodh. Më udhëheq në vendimet e mia. Dhe më ndihmo Ta dëgjoj zërin tënd më shumë se sa zërin e frikës. Të lutem o Zot, bekoje edhe familjen time, miqtë e mi dhe të gjithë njerëzit që i dua. Bekoji dhe mbroji, mbaji të sigurt, jepu paqe dhe mbushi zemrat e tyre me dashurinë tënde. Zot, sot dua të kthehem tek ti, jo vetëm të, sot, por çdo ditë. Jo sepse duhet, por sepse e kam kuptuar se pa ty më mungon diçka shumë e rëndësishme. Pa ty më mungon paqja, më mungon siguria, më mungon prania jote. Sot po kthehem tek ti, sepse ti je burimi im i paqes sime. Faleminderit që nuk je larguar kurrë nga unë. Amen.